transmetim të drejt për drejt, ashtu si që në tha me heret gazetarja jonë Johona Zhitia se një barnatore në kryqytet pikrish në lagjën Dardania është përfshirë nga flakët. Duket se kolegen tonë Johona Zhitia kemi tani në atë lokacion. Johona, përshëndetje, po akaloj linjën të ju. Faleminderit, pra në jemi në Ulpian, në bulevardin dëshmore të kombit, ku rrethorës 18 dyshohet se është përfshirë nga zjarri një banatore këtu në këtë pjesë të kryeqytetit. Gjithsesi bëhet fjalë për banatoren Rex Sall, siç po shihet prapa me janë forcat e rendit, por edhe zjarrfiksit, të cilët tashmë pothuajse kanë shuar, kanë arritur ta shuajnë zjarrin, por se çfarë ka ndodhur konkretisht sigurisht do ta na njoftojë edhe policia e Kosovës, zëdhënësi i policisë Bajram Krasniqi ka konfirmuar për RTK-n se rreth orës 18 policia është njoftuar se në bulevardin dëshmore të kombit është hapur zjarr dhe njësitë relevante sipas tij janë në vendin e ngjarjes, të cilët janë duke zhvilluar hetime për të kuptuar edhe faktorët që mund të kenë shtyrë deri te ndezja e zjarrit, por natyrisht për të bërë edhe ekzaminime tjera, nëse mund të themi se mund të ketë diçka, e rastishme apo se çfarë faktorësh mund të kenë ndikuar në këtë fatkeqësi natyrore, nëse mund të themi që ka ndodhur sonte në lagjën Ulpiana. Ne do të vazhdojmë që ndrojmë bashkë me Gramozin edhe për pak kohë këtu për të parë se kur do të përfundon ky intervenim policor, por edhe i zjarrfiksëve të Kosovës lidhur me këtë incident apo me këtë fatkeqësi që ka ndodhur tashmë në rrugën dëshmore e kombit në lagjën Ulpiana të kryeqytetit. Nga pamje që ne kemi pasur mundësi të shohim që nga momenti kur ishim këtu nuk shihet se është bërë ndonjë dëm i madh, mirë po ende nuk mund të themi gjë sepse janë organet e rendit që do dalin sigurisht me një raport final për të treguar se çfarë dëmi saksisht është shkaktuar dhe cilët mund të jenë shkaktarët apo faktorët që mund të kenë ndikuar në ndezjen e zjarrit. Siç kemi parë, dyshohet që në bodrumin e objektit ku gjendet edhe barnatoria Rex Sall ka dalur flaka, por për momentin nuk shohim asgjë përveç kamionetave të zjarrfiksëve dhe forcave të policisë së Kosovës, të cilët janë këtu pranë për të mbikëqyrur situatën. Është vënë edhe shiriti në të dy anët e rrugës, por nuk dim nëse mund të ketë lëndime në njerëz përveç dëmeve eventuale materiale që mund të jenë. Gëzim kaq nga kjo pjesë e qytetit. Ne do të jemi këtu për të marrë edhe informacione të tjera shtesë. Johona, të falenderojmë për këto informacione të drejt për drejta nga vendin ngjarjes pra në Ulpian.